بعده. Falënderimi të takojmë vetëm Allah subhanahu wa ta'ala, atë falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Qojmë për shëndetje tona mi pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, mi familjen e ti të ndershme, dhe mi të gjitha ta shok të ti të cilët të pasojnë dhejre në ditën e gjikim të rrugën e ti. Dhe zëtë ndershëm ka thënë Allah në Koran, Ja juhën nasu, ibudu rabbekum, alladhi khalakakum, alladhina min qablikum, laallakum të të kun. O ju njerëz, adhurojni pra Allah subhanahu wa ta'ala, Zotin e juaj, i cili ju ka krijuar juve dhe ata që ishin para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Ja alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe mos vdesni ndryshe, mos që gjej vdekja juve për vetëm se duke qenë musliman. Këto thirrje që vijnë nga ana Allahu subhanahu wa ta'ala drejtuar njerëzve në përgjithësi dhe muslimanëve në veçantë janë i dedikohen njerëzve të cilët logjikojnë, la'allakum ta'qilun. Ndërsa, thëtë Allah zë gjelë, ju do të meditoni, do të logikoni. Ndërsa Allah subhanahu wa ta'ala, vetëm në një ajet në Kur'an ju ka drejtuar pabesimtarët, qëfarëve. Ajet është surë të ahrim, ajet i tëtë, ku thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, Ja e juhel ladhina kefaru, la ta'tadhiru l'jawm. O ju qëfarë, o ju që nuk keni besuar Allah subhanahu wa ta'ala, mos u arsëtoni sot për Allah subhanahu wa ta'ala. Innama tujzawna ma kuntum ta'melun. Se vërtetit do të shpërblejhni për asë të cilën e keni veprua. Po ashtu Allah në një ajeti dhe thotë, Fëmën gja e bil hasenati, falahu ashru e mthaliha, dhe kush vjen me një të mirë të ka Allah subhanahu wa ta'ala, me një vepër të mirë, Allahu azza wa jalla shufi shanat deri në 10 herë. Fëmën gja e bil sejjeti, fala ju gjiza illa mithlaha, wa hum la ju dhlemun. Dhe ndërsa thotë Allah azza wa jalla, kush vjen me një të keqe, atëherë shpërblejhet vetëm me një, dhe se nuk i bëhet padrejtësi tek Allah subhanahu wa ta'ala askujt prej njerëzve. Vëllezër të ndershëm, ne jemi në këtë ditë duke kaluar ku dëgjojmë shumë për fushata të ndryshme, ku dëgjojmë shumë se si njerëzit manipulohen, ndoshta edhe njerëzit tash kanë dëshirë që sa më shumë ata të cilët ju premtojnë njerëzve diçka me rrejt, me gënyje, premtime të kota pra, fushata të ndryshme. Kemi menduar dhe ne inshallah me lejnë Allah subhanahu wa ta'ala dhe të mbojmë një fushat. Mirë po fushata jonë dalën shumë prej fushatave të tyre. Nëse fushata jonë është për tek Allahu dhe i dërguarit i sallallahu alaihi wasallam. Fushata jonë është thirrja në besim në Allah subhanahu wa ta'ala dhe pasimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse aty është shpëtimi dhe aty është rezultati i këndshëm i besimtarë që të arrijnë në botën tjetër. Dhe zërë të ndërshëm, flitet shumë sot mes damit dhe dobijës, lejesës apo ndalesës, mirë po, ne do të cekim një ngjarët që ka ndodhër në kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për me abo me vendije gjithë se cilit besimtarë, se qka është punë e këtyre fushatave, punë e këtyre zgjedhjeve. Dhe zërë të ndërshëm ka arru një mëshrik të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pra nëse këthirja jote në të cilën të pëthret për të adhuruar Allah subhanahu wa ta'ala të vetëm dhe ne ke fyër pra zotra ton, idhuj, të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u a kishtë fyër atyre idhuj dhe thërret për gjennet dhe ifton njerëzit që të largohen nga rrugë e gjehnemit, këthirja jote komplet. Nëse ke për qëllim dhe një pasuri, atëherë të kjo mushrik i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ne do të mbledhemi gjithë pasurin që i kem dhe do të japim pasuri atë sa dhëm tim. Nëse kjo thirrja jote i thot kjo mushrik pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka për qëllim për të martuar ndë një vajzë të bukur e kështu me radhë, atëherë ne do të zgjedhim ty vajzën më të bukur dhe do të afrojmë ty. Dhe nën tre, e cila është më kryesore, ka thënë, dhe nëse me këtë thirrjen tonë dhe ti ki pretendim se më bo udhëheqës, më bo kryetar, atëherë në ty do të boj udhëheqës kryetar i gjithë Arabëve, mi po me një kusht. Dhe ai kusht është që ta lesh këtë thirrje, ta braktisësh këtë thirrje në rrugën e Allah subhanahu wa ta'ala, mos na i fyesh pra zotra tonë, i dhujtarë të cilët adhuroheshin pas Allah subhanahu wa ta'ala në atë kohë. E që ka dhe shumë sot. Pra,
nga thirrja jote, për gjësesh largohesh nga ajo, ne do të bëjmë ty udhëheqës kryetarin tonë. Vëllezër të ndershëm, te ky rast do të ndonë pak. Vëllë a thua nëse na me mendjet tona, sot logjikojmë këtë rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk pranoi të bëhet udhëheqës apo kryetar i arabëve? Nëse hen njëri sot me logjikat e murxive dhe mendon, atëherë kish me një anë kishë me pas dobi, si pas tyre. Sepse pejgamberi alaihi salam ishte bërë udhëheqës, dhe nuk është përçuditë sepse pejgamberi alaihi salam ju është dhënë jawami'ul kalim, ka thënë pak fjalë, mirë po në to kanë bartë shumë domethënie. Nuk ishin shku 2-3 vjet pejgamberi sallallahu alaihi salam me davet i kish detyrua arabët që të largoheshin nga idhujtaria. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi salam refuzoi një gjë të tillë. Dhe tha sikur atë fjalën e tij të njohur, sikur se të më afronin diellin në Kur'an tim të djathtë dhe hënën në Kur'an tim të majtë, nuk do ta leja thirrje në rrugën e Allah subhanahu wa taala. Nuk do ta braktisja këtë amanet të madh me të cilën është porositur nga ana Allah subhanahu wa taala. Atëherë jep të kuptohet vëllezër të ndashëm nga kjo ngjarje se kjo nuk është rruga me të cilën kanë thirrur pejgambert e Allah subhanahu wa taala. Kjo nuk është rruga e jetësimit të islamit, praktikimit të shariatit të Allah subhanahu wa taala. Mirë për rruga e pejgamberve është e ni'budullaha wa jtanibu at-taghut. Me thirrë njerëzit me adhuru Allahun të vetëm dhe me ju largu prej çdo tagutit. Tagut quajmë çdo gjë që adhurohet tjetër pos Allah subhanahu wa taala. Kofta e njeri, në kofta e kushtetuta, ligje të ndryshme, demokracia ose komunizm, siç kanë qenë më herët, gjitha këto quhen tagut, sepse këto adhurohen janë ligje të tjera të cilët janë zbrit, njerëzit i kanë përpilu për vetet e tyre. Nërsa Allah thotë në surën Yusuf, "Inna al-hukmu illa lillah." Vetëm Allah subhanahu wa ta'ala i takon ligjvënia. Vetëm Allah subhanahu wa ta'ala i drejton dhe i bën ligjet ashtu si çdo ai për njerëzit e robët e tij. Andaj vëllezër të ndershëm, kemi si një porosi për ne në ditët e sodit fjalën e Allah subhanahu wa ta'ala drejtuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në surën Kahf ku thotë: "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi." Ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për kufizoje veten tënde, ndaj me ata të cilët e lusin Allahun subhanahu wa ta'ala mëngjes dhe mbrëmje. A adhurojnë Zotin e tyre çdo ditë dhe çdo natë. Pra është i urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që me këta njerëz të përkufizojë veten e tij, të ndajë me këta njerëz yuriduna wajha, që dëshirojnë Allahun subhanahu wa taala, dëshirojnë fytyrën e Allahut azza wa jall. Nga se vëllezër të ndershëm, nëse që dim besimtarët kur do të futen në xhenet me mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, njëra prej nimeteve, njëra prej begative më të mëdha për banorët e xhenetit është kur Allahu subhanahu wa taala do ta zbuloj fytyrën e tij dhe banorët e xhenetit do ta shohin Allahu subhanahu wa taala. Lutim Allahun azza wa jalla që na bëj prej tyre që në ditën e gjykimit ta shohim fytyrën e Allahu subhanahu wa taala. Ky ajet vazhdon me yuridun wajha. Pra, këta besimtar që dëshirojnë fytyrën e Allahu subhanahu wa taala, nuk dëshirojnë diçka prej kësaj dunjore, mirë për dojnë Allah në Azawajal dhe dëshirojnë takimin me të në gjenetin e ti. Ka thënë ka të edhe, Allah e qoftë i kënaqur prej ti këj komentator i Koranit, se kjo ajet ka zbritur në banorët e ehlës sufës. Në banorët e sufës janë qujtë, kanë qenë para fërsisht 700 njerës, 700 të varfër që kanë jetu në kohën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk kanë pasë shtëpi, nuk kanë pasë pasëri tjetër, për vetëm se kanë qëndru dhe kanë jetu në gjamin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Deri sa disa prej muslimanu ju kanë afruar atyre ushqime të ndryshme e kështë moral. Pra, këta dhe thëtë se kjo ajet ka zbitur për këto banorët, e lësufës. Dhe, sepse më shrikët, kanë shku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë thënë, qysh pëndën ti me këta të varfër? Eja dhe ullu në mejlisë tona. Ose spoku i kanë thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bana neve në mejlisë të veçantë dhe të varfërme në mejlisë të veçantë. Nërsa Allah subhanahu wa ta'ala ka refuzuar këtë mendim të tyre me njëherë dhe ka thënë, wasbir nefsek, pra bën sabër,
Por kufizoje vetën tënde o Muhammed sallallahu alaihi wasallam me ata besimtarë të cilët e adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, sepse Islami i tyre, ata njësimi të cilën ja bojnë Allah subhanahu wa taala është më i vlefshëm se sa mushrikët dhe gjithçka ka në tokë. Sepse vetëm ja feja e të pranuar e Allah zëvgjel është Islami. Inna dina inda Allah l'Islam. Ka thënë Allah në Koran, feja vetëm e pranuar të ka Allah subhanahu wa ta'ala është Islami. Wa men jebë të gjëgjërë l'Islami dina, fele ju kubele min. Dërsa kush lyp, kush kërkon dhe një leqë, ose dhe një fej tjetër pas Islamit, atëherë aj është i refuzuar nga në Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe në botën tjetër dhe të jetë prej të humbrëve, dhe të jetë prej të shkatruarve. Andaj, kërë zbriti kjo ajat, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha pejgamberi alaihi wasallam, Alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man umirtu an nasbira nafsi ma'hum. Falendërojë Allahun subhanahu wa ta'ala, falendërimet i takojnë atij, i cili më bëri një grup njerëzish në umetin tëm, që unë të bëj sabër me ta. Pra është urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ne gjithashtu që të bëjmë sabër me njëri tjetrin, bashkohemi në muslimant me njëri tjetrin, ndajmë në ata të cilët e falin namazin dhe kam frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Pastaj vazhdon ajeti dhe thot, وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا. Dhe mos i largot të sytë o Muhammed sallallahu alaihi wasallam për këtyre, po këta e më prosin nga anë Allah subhanahu wa ta'ala për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që mos i largot për këtyre dhe të shkojmë me endje se të afrohet tek mejlisi i mushrikëve në atë kohë. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Pastaj vazhdon Allah subhanahu wa ta'ala dhe thot: Mos ju bind, mos e paso askën që Allah azza wa jalla ka shmangur zemrën e tij prej përkujtimit të Allah subhanahu wa ta'ala. Që zemrën e tij e ka larg nga feja Allah subhanahu wa ta'ala. Mos u shoqëro me ta, mos ndaj me ta, as mos ju bind atyre. Sepse në këtë formë ti e dëshiron, nëse vepron pak të pra këtë, e dëshiron të mirat e kësaj dynjaje, ndërsa tek Allah subhanahu wa ta'ala është më mirë dhe më e qëndrueshme, më gjithmonëshme. Sepse Allah subhanahu wa ta'ala ka thënë Kur'an, "Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Dhe kush i largohet tek Allah subhanahu wa ta'ala fesime, kush e thën shpinën fes Allah subhanahu wa ta'ala, përmendjes së Allah azza wa jall, fa inna lahu ma'ishatan danka, do të ketë Allah azza wa jall një jetë ngushtë, një jetë vështirë, nuk do të ndjejë rahati në trupin e tij, nga se ka refuzuar apo ka thyer urdhrat e Allah subhanahu wa ta'ala, i cili ka krijuar atë person. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Pastaj vazhdon Allah subhanahu wa ta'ala në tjetër dhe thot: Në ditën e gjykimit do ta ringjallni këtë person, i cili ka kthyer shpinën fes Allah subhanahu wa ta'ala të verbët. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ki thot: O Allah, o Zoti im, pse më ke ringjallur të verbër ndërsa unë dënjo kam qenë për atyre i cili kam parë. Pastaj i përgjigjet Allah subhanahu wa ta'ala dhe thot: Wa kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. E kështu thot ti në dënjo, ta të kanë arë argumentit të Allah subhanahu wa ta'ala, të kanë këshiluar ata të cilët kanë pasë frikën Allahun azza wa jall, që ta besosh Allahun dhe të praktikosh urdhat me të cilët të ka urdhëruar Allah azza wa jall dhe të ndalohesh prej veprave që Allah azza wa jall në ka ndaluar prej tyre, fenesi të ha, ti ke harruar ato, ja ke këthyr shpinën fesë Allah subhanahu wa ta'ala, wa ke dhali ke ljohu me tunsa, dhe ti sot pashtu je prej të harruarve. Pastaj vazhdan ajetet dhe dhe thot, wa të ba'a hawa, pra, ban sabër ma të të cilët, kam frikë Allah subhanahu wa ta'ala, fali namazin, më njëzë zëmbrëmje, dëshirojnë Allah në zëvëgjel, dhe porosi pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mos i paso për ata të cilët e ndjekin efshin e tyre, çefet e tyre. E kanë si për Zot efshin e tyre. Wa taba'a hawa. Çdo dëfrim i kësaj dhunjoje, atë person e gjen aty, nëse e pason me efshin e tij, e pason hamendjen nga ta çon ajo ai gjendet aty. Allah azza wa jalla thot mos e paso dhe mos i bind këtij lloji të njerëzve. Dhe së fundi ajeti thot o kanë amruhu furta, sepse çështja e tij ka mbaruar. Ai harxhon jetën kot, ai njeriu i cili nuk e praktikon Islamin, jo muslimani, e harxhon vetëm se e harxhon jetën e tij, ndërsa në ditën e gjykimit e pret një zjarr i fuqishëm, një zjarr i të cilit nuk i bëhet
durim ati, dërsa besimtarët kënaqen me atë se qëfar jo ka përgatitur Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulli l-haqqu min rabbikum, dhe thot ajeti tjetër nga onë Allah subhanahu wa ta'ala, dhe thuaj haku e vërteta, është ajo nga e cila vjen nga ana Allah subhanahu wa taala. Faman sha'a falyu'min, kush dëshiron let beson pra. Let ta beson Allah subhanahu wa taala, nga se si shpërblim për të do ta ketë xhenetet e Allah subhanahu wa taala, të cilët i ka krijuar Allah subhanahu wa taala me duart e tij. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, në tokë lumen që rrjedhë për besimtarët. Ka të mira, dhe ne mjaftojmë një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë se në xhennet ka fima ainun marat, syni që nuk e ka pa, dhe as veshin njeriu nuk ka mundur të dëgjojë diçka aq të bukur të përgatitur nga ana Allah subhanahu wa taala, dhe asnjëherë nuk i ka shkuar mendje njeriu për as çast të mira sa i ka përgatitur Allah subhanahu wa taala besimtarëve, ata të cilët ja kanë frikën Allah subhanahu wa taala. Nësa pjesa e dytë e ajetit, wa men sha'a falyakfur, e kush don atë let bën kufr, let ta mohon fen Allah subhanahu wa taala, mos ta praktikon fen Allah ta azza wa jall, mos falet, inna a'tadna lidh-dhalimin naran ahata bihim suradiquha, sepse Allah subhanahu wa taala thot ne kemi përgatitur për zullumqarët, për ata kriminal të cilët nuk e kanë jetësuar islamin, naran ahata bihim suradiquha, zjarr i cili i mbështjellën të në anët, është zjarë mbi zjarë, o pra është një dënim i dhemshëm, të cilë njëriju nuk do t'i mund t'i bëj balë, mirë pa Allahu subhanahu wa ta'ala, va ka premtuar dhaliminve, zullumqarve dhe ata të cilët nuk i ka njohur Zotin e tyre këtë njo, gjehenimin si shpërblim për ta. Fes të qim kema umirt, sepse edhe një ajet tjetër, Allahu subhanahu wa ta'ala, vërësit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe gjithë imeti tina, fastaqim kema umirt, qëndra në këtë fe, pra jetësaj këtë fe në islamin, ashtu së sikur se je i urdhëruar nga ana Allah subhanahu wa ta'ala. Sepse vëllezër të ndershëm, përparimi i teknikës në ditët e sotit, shumë ma ka lecu njerëzër punt, mirë po edhe në atë mas, e të hasetir ruh, e ka lodhë shpirtin, nga se janë bo njerëzër sot, sikur me thonë materialista, njerëz të e shikojnë vetëm anën e jashtme dhe kanë harruar anën e brendshme, e kanë harruar ushqimin e shpirtit. Dhe ndërsa Allah subhanahu wa taala i ka dhënë mundësitë të mëdha umurul qalbia, çështjeve të zemrës, çështjeve të fshehta. Derisa në librin e tij Allah subhanahu wa taala në sura Baqara në fillim thot alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi. Disa komentatorë kanë thënë alif ka përqëllë Allah subhanahu wa ta'ala, lam Gjibrili a.s. dhe mim Muhammedi s.a.s. Pra alif lam mim, ki liber që është i zbritër nga anë Allah subhanahu wa ta'ala, në përmjet Gjibrilit a.s. tek Muhammedi s.a.s. pra Kurani, la rajbe fi, nuk ka dëshim në të, nuk ka vend të dëshot në të, sepse është nga anë Allah subhanahu wa ta'ala. Hudan lil muttaqin, ka thënë është udhëzues për ata të cilët janë të devotshëm. Pastaj Allah subhanahu wa taala i sqaron sifatet e këtyre njerëzve të cilët janë të devotshëm. Dhe thot alladhina yu'minuna bil ghaib, ata të cilët e besojnë të fshehtën, wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, e falin namazin dhe prej asaj se çfarë u kemi ofruar ne atyre, ata japin pra sadaka. Lazer të ndershëm për sifatëve të para pra Allah subhanahu wa ta'ala që e cikë alledhina ju'minuna bil ghaib, pra ata të cilët e besojnë të fshehtën, sepse kjo ka një rëndësi të veçantë tek Allah subhanahu wa ta'ala. Innama tundhiru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahman bil ghaib, ti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allah në Kur'an se ja tërhek vërejtën atyre të cilët e besojnë të fshehtën dhe i kanë frikë Rahmanit, i kanë frikë Mëshiruesit, pra i kanë frikë Allah subhanahu wa ta'ala, sepse një dit dhe të dalmi për Allah subhanahu wa ta'ala dhe gjithë se cili dhe të pyjtet për veprat e ti se qëfar i ka vepruar. Pastaj, Allah subhanahu wa ta'ala në të regonë një jet dhe zërë të ndërshëm nga se shumica është qështjeve të fejës ton janë gajbjati, janë të fshehtën, gjehnemin, gjehnetin, në nuk i kemi parë.
sevapet, gjunahet, nuk i shofim ato, me lajket, vetë Allah subhanahu wa ta'ala, në këtë dinja, nuk e shofim njerëzit. Mirë për e shohin atë, e din qërët Allah subhanahu wa ta'ala, në përmjet argumenteve dhe fakteve të ti. Thotë Allah në surë Fusilat, o min ajatihi lejlu vë nëhar, dhe prej argumente, fakteve të Allah subhanahu wa ta'ala, është nata dhe dita, wa shemsu e lëkabër, është djeli dhe hëna, la të sgjudu li shemsi wala li lëkabër, edhe pse këtë dyja në shumë të maja, djeli dhe hëna, prap, la të sgjudu li shemsi wala li lëkabër, mos i bëni sejde, mos e adhoroni as djeli dhe as hanën, wa sgjudu li Allahi lëdhi khalqa hunne in kuntum ijahu ta'budun, mirë po adhoroni vetëm Allah subhanahu wa ta'ala, dhe mos i bëni kufër, shirkë Allahot azogjen në asgjën. Pra adhoroni Allahun i cili ka kryuar gjitha këto krejesa të më dha. Allah zërë të ndershëm, ne duhet të nështrojme plëtsisht Allah subhanahu ta'ala. Nëse Allah e kështu në ka përësitër në Koran dhe ka thënë, o dëkullu fi silmi ka fe, dhe hinjë ojë njerëz në islam tërsisht, pra nëne pra islami tërsisht, mosë bëni sikur ata që ka thënë, e të minunë vë ba'dë lë kitabi vë të këfurunë vë ba'dë. A i mohonit disa jetet Allah dhe disa tira i pranojmë, mirë po të bëmi pra atyre që besojmë Allah subhanu ta'ala dhe hymë në islam tërsisht. O dëkullu fi silmi kafe, edhe në gjuhën arabe kë kafe është gjërës zgjatimi dhëtë me zgjallë. Qatë që shumë tërsisht kafe me hina fejnë Allah subhanu ta'ala. Dhe mu largu për kufriateve veçanaresht ato të cilat tash ka fundi vitit njerëzit i ja bëjnë Allah subhanahu wa ta'ala ato gjunoa të ndryshme, ato fushata apo ato votime të cilat e hidhrojnë Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe lusim Allah subhanahu wa ta'ala të na i hapë sytë muslimanëve dhe të largohemi prej tyre, të jemi prej atyre të cilët e ndëgjojnë fjalën e Allahut dhe respektojnë atë, dhe të largohemi prej asaj që Allah subhanahu wa ta'ala i ka porositur njerëzit të largohen prej saj. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum فاستغفروا لكل ذنب إنه هو الغفور الرحيم نحن الحمد وسود لا نهار وصخور سميات في السماء صاهرات الخير كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء